Po se li zovat 5-6 vende të ndryshme, vori nuk ka drejt më përzim këto dhe vore. Është referu, nuk është akordu, është vazhdu loja tutje, edhe e kam potencu. Letari i barë dhe këtët letari në portokall. Absolutisht, monin men, kini me lezu dhe nese, kini me barë nese. Me për masat skandalit, është kjo që ka ndosë. E sa bënë në pyte dhe në shpëzova rastin edhe pëshyra në internet, bëhet fjallë për skandal për masat më doja, kjo penaltia për cilën jo i një cikdo që është penalti. Une jo. Kyre, jo ti jo, kyre referi Bastian Dunkert, referi Bastian Dunkert i varit, ka vepru kundër regullat varit, edhe kjo Felix Svajer, si kërë me kone e farë filestari, regull parimore e varit është që në varit mërët më përzin ndeshje, vetëm nëse bëhet fjallë për gabim ashtiqare në teren. Në këtë rast, është zhvillu aksioni, referi cili ka qenë shumë ofën, nuk ka akordu penalti, revari nuk ka drejt më përzi. Kjo është kundështim e rrëllë. Se realizovan 5-6 vende, të ndryshme, vari nuk ka drejt më përzi, këtu dhe vore. Është referu, nuk është akordu, është vazhdu loja tutje, edhe e kam potencu, letari i barë dhe këtët letari në portokallë. Absolutisht, monin men, kini me lezu dhe nese, kini me bërë nese. Me për masat skandalit, është kjo që ka ndosë. A ta bëj një pyetje, bëmë lirisht. Se ka orë vari? Që pëse ka orë vari? Jo për me këtu sene. Jo për qëtë sene? Jo për këto. Jo më falë. Për qëtë sene ka orë vari? Varin këto në zonë, nuk për sene mu lejmru fare. Filim kesh me ty, përmëndim se me ty. Nuk u zonë mu lejmru, shko ne vuj me kone mu. Referi ka që ngatë, nuk është penal, e ka vlerësu vetë, është panëvarësi klasike referit. Do ma referi ka bu në po, ka gabu referi. Mani bre, ka gabu referi që ka postë me sy. Kini me po njësër kërqoni në gjesë, kini me po që këm postë. Ta s'kje po të njësër zrej, po s'kandar një të njërë. Ja po të njërë tu, Hollanda, jërë zakonishëm. Ja, ta s'kje po të njërë shumë a keqë. Po të që referi, ka qeni korruptu ma erët. Jo, be njëti korruptimi. Po prit, ka qeni korruptu ma erët me 300 euro shqit, që a tha Andreca. Ta është po delë që i referi, se ka bo ato, se ka bo referi, dhe mos pas ka morë, po në deri po vori e ka thirë. Shumica ekspertve në për televizionet, ma të fortan bot, jë nëmë për fundim, që në shtu rëthona, vari nuk u zënë më u kyqë, heqë, absolutisht. Qa është vari? Qa, erë një misër njesër, këshëri të senet, zhvete i kemonë këtë fundim. A kryo avokat, a bërë neve që me fojë. Po, po, dloma. A u bo, a u bo 2-1 për Anglin që ke offside. Po. Pse e vore? Po se kje offside. Prit, prit. Po se kje nuk mu se shijet. Dhe gjerë, dhe gjerë. Referi që po që vore e vore. Ja, ja, ja. Ansori e qëj, e qëj Ansori. Po jo, po dhe... Edhe për Ansori, të një më përvore. Dhe më përveç glas. E qëj Ansori. Edhe referi, offside. Po veç e rishikun. Se ka mujt me konë gull dhe mora hini gull. Ka mujt, edhe pse ka qu referi Ansori offside. Vori mi thonë hajde këshyre se nuk është upside. Edhe ka mujtë më këthy prapë 2-1 rezultat. Në gabimet ashtiqare, po ta përkëthej Shqip, në gabimet ashtiqare që ndodhin në ndeshi, Vori mundet me reagu. Në qovë se referi kryesor, nuk i referen se penalti, Vori nuk mund me ndiku. Ditën e mirë. A di qka është gabimi? A di qka mund është gëllon që gabimi që pajtojnë? Moje me që pëthu. Nese, është prekja me dorë. Nëse ka gabime që si ka poaj, po jo në vjërsimin, referi ka pavarësi, Faruk, nëse referi si ka po dorën, reagën vore, se në gabime është qëqare, po jo nëse, ky se ka akordu, se ka akordu, ka pavarësi. Gjistari kresur, mërët mësë me po, se me po, shush mësë me po, e kështë i pavarë, mërët mësë me po, se mërët me po, për gjënë, jëtë mirë. Po më mërë që atyre, e se ka akordu. Munit mësë me posë është stotë jëtë mirë. E se lënë më zhvillu aksionit. Më bëtë zënë, vërë me dojnë mirë e firë. Mëse, kur delë të upi, dhënë, mëse njës aksionit, hajde që rishë qësë e ki kontakt. E dhe këmë ndosë. Që ki kontakt? Po. Më mësë bre, keni me po këto. Qëka ju këmë thonë, tash keni marë njësër për fundim. Nëse ka prek me dorë kur njës aksionit, se ka këshyrë, atër është fajtore vejë. Nuk të lutën, nuk u zënë me reagu vari pasi që nuk është akordu. Nuk shalut, këto është ta dërgova me qitë në ekran edhe me po... Edhe kjo, edhe... Tu ka mendime... Sepse kjo është regull edhe nuk ndryshojnë. Regulli vore që dhe, jo mendime të ura. Vore nuk u të zanë më u kysh, pasi që referi kryesor, ka mendoz që nuk është penaltit. Ja, ja, është gabimi. Gabimi. Asni herë, gjëma një vesh një situatë më të rritë. Avokat, gjëtë herë. Absolutisht jo. Gjëtë herë. Absolutisht jo. Ose e ka bu penalt në dojë ka unë sësht, ose së ka bu i ka unë atë qërësë. Në rëthona tjere të gabime ma shqishore në teren. Vorin, vorin... Gabime ma shqishore në teren. Vorin, vorin...
Ragon, te penalli, te kartoni kuq të shtu, te faullat nuk ragon. Unë rregullo është ajo, rregullo është ajo, po referi është i pavarur në kështu. Gol, gol. Kartoni kuq. Po, edhe penalti jo penalti. Penalti jo penalti.